Arrestimi i drejtorit të policisë të Tiranës Erzen Breçani dhe shefi të krimeve në komisariatin numër 6 Dedan Gjoni është dëshmieve të pastrimit të policisë së shtetit, proces që ka nisur dhe do të ketë bashkëpunimin me partneret vendas dhe ndërkombëtar. Ky ishte komenti që bëri ministri i Brendshëm Tauland Balla thill pas operacionit, ku dha detaje se si u realizua. Vatra kanceroze brenda policisë së shtetit ndër vite kanë shërbyer si shërbëtor të krimit të organizuar. Fal këti besimi dhe fal këti bashkëpunimi, koordinimit mes agjensive lizbatuse, ne po të shojmë një nivel tjetër dhe procesin e vetë pastrimit në policinë e shtetit. Ballashtoi se agjencia mbikëqyrjes policore së shpejti do të ketë drejtuesin e ri. Brenda kësaj jave, do të përmbyllim, do t'i propozoj kryeministrit drejtuesin e ri. I pyetur për vendimin e Strasburgut për 21 janarin, Balla lajmëroi nisjen e disa veprimeve hetimore nga policia e Tiranës. Ka veprime hetimore që lidhen me ato element të cilët disponohen aktualisht në dosje. Çuarja përpara e hetimit të plot, ashtu si shpleson gjykata, të zinxhirit komandues, është një prej detyrave të rëndësishme që policia e shtetit duhet bëjë. Këto deklarata, Balla i bëri pas një tryeze për strategjinë e migracionit 2024-2030.